Institutit i përndjekurve politik do t'i kërkoj Kryeministrit Berisha të anulloj vendimin për pezullimin pjesorit për koshum të Universitetit Kristal për vitin 2012-2013. Kjo bë ditur gjatë emisionit Arena të gazetarit Roland Qafoku në plane televizion, dhe cilin u diskutua për më shumë se 2 orë Ceshtja Universitetit Kristal. Është një mesaj nga një njeri nderuar, quhet Simon Miraga, është drejtori Institutit përndjekurve politik. Ju përshëndes ju dhe pedagogët në studio. Në emër të ishtë përndjekurve politik, ju bëjmë dije se ne do t'i drejtojmë Kryeministrit Berisha që të rishikojë vendimin e marrë mbi të gjitha. Zoti Muça është ishtë përndjekur politik dhe ka bërë dhe vazhdo të bëjë shumë për këtë shtres. Universiteti Kristal është ndër më seriozët, më i mirë në të gjitha aspektet dhe stafin akademik. Por nuk janë solidarizuar vetëm ishtë të përndjekurit duke e cilësuar këtë vendim absurd, por edhe qeveria studentore e këti universiteti. Në një lidhje direkte me këtë universitet, vetë studentët e quajtën të nxituar dhe të palishëm vendimin për dënimin kolektiv ndaj këti universiteti. Si cilësia e mësimdhënje, si cilësia e stafi drejtues, si cilësia e stafi akademik, pra janë një, jemi si një familje të organizuar dhe me një vizion dhe ide të pastër. Them që ky është vendi ku ti mund studiosh dhe mund të dhosh studimet tua. Kjo është ajo çfarë kërkon studenti. Jam studenti farmacist. Dua të gjej kushtet e mia dhe unë investoj për kushtet e mia që të studioj në mënyrë më komode dhe të studioj në mënyrë më të mirë, pra që të marr dije. Dhe unë kam laboratorët më të mirë. Atëherë, pikërisht ky është vendi që unë mund të shfaq idetë e mia, mund të marr gjithçka nga ai laborator dhe kam cilësinë më të mirë. Faktin të cilën e mendoj ndër më kryesor, ndër më kyçe që ndikon pozitivisht në Universitetin Kristal. Dhe ky është pedagogët. Pedagogët janë shumë të zgjedhur, janë shumë të kualifikuar. Dhe ata na kanë mundësuar ne të aftësohemi dhe të jemi këta që jemi sot. Nëse ju do të jepesh mundësia që të kishit zotit Berisha përballë kryeministrin, çfarë do t'i thoshit? Është jashtëzakonisht një vendim shumë i padrejtë, një vendim që ndoshta është marrë sepse mund të ketë qenë vend presion të opinionit publik. Ndërkohë, të ftuarit në studio dhanë mendimin e tyre lidhur me rastin e Universitetit Kristal, por a është prishur imazhi i universitetit nga kjo që ka ndodhur? Ja përgjigje e dekanit të Fakultetit Juridik dhe Çështjeve Sociale Arben Lloja. Ky është një rast paradik që organet e prokurorisë po hetojnë dhe me thënë të drejtën nuk kalon shumë brenda sepse u bë kaq zhurmë sa ne që jemi brenda dim, domethënë se si vazhdon jeta, si vazhdon procesi mësimor, si vazhdojnë të gjithë funksionet, si që kanë qënë më përpara, vazhdojnë dhe aktualisht. Kristali jep garanci për vazhdimësi. Por që ndodh me vitin e ri akademik pas këti vendimi, përgjigjen e jep dekani Fakultetit të Arteve Arben Skënderaj. Gimnazisti apo personi që do të regjistrohet vitin tjetër në Universitetin Kristal, a mund të regjistrohet? Duhet them diçka. Në momentin që flasim, licenca nuk është hequr, është pezulluar dhe po e them sepse ka dhe kjo rëndësinë e vet. Ka akoma hapësira që ky vendim të apelohet në gjykat. Pse mund të kërkohet një rishikim i disa elementeve të tij. Në momentin që vendimi është aktiv dhe nëse Universiteti Kristal vendos që të apelojë, në këtë moment vendimi i Këshillit Ministrave vendoset pezull ai vet derisa gjykata të shprehet. Do me thënë, dhe hapsira kohore që në lëqë nga këtë moment, dhe i momentin e regjistrime për vidin tjetër akademik, do kete evenimentet natyre tjetër. Olsi Baze, pedagog dhe shefi mardhënive me jashtë, në këtë universitet, renditi disa nga aktivitetet e Kristal që kanë të bëjnë me cilësin dhe kërkimin shkencor. Ndiqet një politik për të jardhur në ndim, kësaj shtreset të persekutuar dhe akoma e cila përbuzet që janë të përndjekurit politik, në Universitetin Kristal kanë bursa komunitetet fetare, për të ardhur në ndim dhe për të favorizuar element dhe të rinj të cilët kanë dëshirë por nuk kanë mundësira, favorizohen me bursa studimi shoqata e tetrapelgjikëve, njëkohësisht janë fëmijët e policëve të rënë në detyrë që askush nuk i kujton, të cilët studiojnë aty me bursa studimi, njëkohësisht janë studentët më të mirë që janë dalluar në aktivitete të caktuara, si për shembull është mbajtur Universitetin Kristal MEU, European Union Model for Albania, ku 5 studentët shqiptarë më të mirë, duke filluar përfshirë dhe Kosovën dhe Maqedoninë, kanë përfituar bursa sepse ka referuar mbi të ardhmen e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ashtu siç ka bursa studimi për shqiptarët në Maqedoni, ashtu siç ka bursa studimi për shqiptarët në Kosovë, sepse filozofia aty universiteti, majsa kam kuptuar unë dhe shikoj, është jo fitimi, por për të ardhur në ndim të gjitha shtesave në nevojë dhe për t'i dhënë mundësi të gjithë atyre që nuk kanë mundësira të studiojnë aty. Por më shumë se kushdo tjetër janë studentët ata që bëjnë vlerësime. Elgen Bici, i ftuar në studio, tregoi se çfarë bëhet në këtë universitet pas këtij vendimi. A do thotë kjo tani që për një ngjarje
të supozuar të ndodhur, të kryzohen 7800 vet apo 7500 vet, për çfarë? Një, shumë nuk është vërtetuar, e para, dhe e dyta, për çfarë mua apo ata tjere që mbarojnë si vjet vitin e tret DNP, do t'i, nuk do t'i lejojnë që të vazhdojnë DNP ke Kristalin. Se sa ndryshe është Universiteti Kristal nga të tjerët, mjafton të dëgjojmë sfidën që hedh një prej studentëve të tij. Qeveria studentore e Universitetit Kristal i të katër kampuseve në katër qytete ndryshme i shpall sfidë të hapur në çdo lloj dege që ajo përfaqësohet, në çdo lloj dege që universiteti është i akredituar, studentët e ndjejnë veten jashtëzakonisht shumë konkurrent dhe në rast se ndonjë nga universitetet ose përfaqësues të universitetit që përballin emrin e universitetit, që përballin diplomat, atëherë mund të bëjë një konkurs të hapur, përballin dhe le të ballafaqohen me aftësitë e studentëve. Ka të paktën 3 pika që universitetet maten. E para është mallësia, e dyta janë njerëzit e kualifikuar dhe e treta është prezenca. Në 3 pika nuk besoj se ka ndonjë universitet tjetër jo publik që mund ta sfidojë Kristalin. Nëse realizohet kjo, atëherë komentet dhe imazhi i Universitetit Kristal besojmë se do të jetë krejt ndryshe.